Në ditën e Shkopit të bardhë, të verbrit marshuan në bulevardin kryesor të kryeqytetit. Me pankarta në duar treguan se të drejtat e tyre janë lënë harres. Thonë se janë me shpresën se një ditë ligji që mbronte të drejtat e tyre do t'i jepet rëndësia e duhur. Infrastruktura mbetet shqetësimi kryesor. Është për ta rënë keq që gjëra që nuk kushtojnë, gjëra që janë të hartuara dhe të rregulluara me ligj siç është infrastruktura e verbrit, pra të bësh një kursi taktile në rrugën ku ecin gjithë qytetarët, të bësh një pjesë taktile, nuk është bërë, dhe pse ligjet ekzistojnë, dhe pse për këtë gjë duhet ishim bërë, pra të përshtatura institucionet publike, qendrat spital, qendra shëndetësore, spitalet etj. Sot që flasim kemi vetëm avokatin e popullit këtu në Tiranë që është i përshtatur për këtë. Ndërprerja e disa shërbimeve që prej vitit 2016 ua ka bërë jetën edhe më të vështirë. Nëse nga vitet 2002-2003 deri nga 2014-15 të verbër shkonin në shkollat e larta, pra bëheshin studentë rreth 60 deri në 80 veta në vit, sot që flasim shkojnë 3 apo 4 veta. Por është për të ardhur keq se si nuk mbështeten, edhe pse shkojnë shumë pak, pra për shkak të ndryshimit të politikave gjithëpërfshirëse dhe integruese të qeverisë, dhe pse shkojnë shumë pak, ta nuk mbështeten më asë në gjimnaze, asë në shkollat e larta me libra. Pra kthehemi prapë tek ajo që diskutuam në fillim që janë shërbimet. 15 tetori është dita ndërkombëtare e Shkopit të Bardhë, dhe cila simbolizon përpjekjet e qytetarëve të verbër për përmirësimin e standardeve të jetesës dhe të drejtave të tyre.